Mirëmbrëma ndëruar treqikues, përshëndetje nga minutat e emisionit Dyra. Është e martë, ora shënon 21 dhe si gjithmonë ne takohemi në emisionin i cili sjell tek ju vlerat intelektuale të qytetit të Durrësit dhe jo vetëm. Në mbrëmjen e sotme kam nderin dhe kënaqësinë të prezantoj për ju një figurë të shquar me një kontribut shumë të veçantë dhe të çmuar në një fushë të caktuar, në atë të buqësisë. Në fakt nuk kemi pasur asnjë personazh për sa i përket kësaj sfere që ka dhënë një kontribut të tillë me përmasa dhe vlerat më dha jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare, prezantoj për ju zotin Lutfi Sufaj, doktor i shkencave bujësore. Përshëndetje, mirëserdhë, zoti Lutfi. Faleminderit që më krijuat mundësin të paraqes edhe unë punën dhe krijimtarin time. Unë jam Lutfi Sufaj, po? Kam lindur në fshatin Graçan të Mallakasës, atje kam kryer dhe studimet fillore dhe shtatëvjeçare, kam arritur me rezultate të mira, familja me përkujdesje të veçantë, u interesua dhe unë vazhdova teknikumin bujësor të Fierit, që në atë kohë ishte një nga shkollat më të spikatura të bujqësisë në shkallë republike. Aty marova me rezultate shumë të mira, vitet e fundit u mora dhe me veprimtari shkencore, dhe për rezultate të arrira, mu akordua bursja shtetit në Republikën Popullore të Bullgarisë, në specialitetin mbrojtja e bimëve, të cilën unë e pëlqeja dhe shkove me shumë dëshirë. Pasi qëndruam në Bullgari për ca vite, përfundimisht përfundova në Republikën e Shqipërisë, në Universitetin e Bujqësisë, ku përsëri u ngrit grupi special i mbrojtjes së bimëve, të përbërë prej 6 studentësh që vinin nga jashtë, dhe me një përkujdes të veçantë të trupit pedagogjik të asaj kohe, të profesorëve të nderuar Atanas Tani dhe Lugjina Kodheli, u bë çështë mundur që në ato dije që do t'i merrnim jashtë vendit, i morëm brenda vendit. I kujtoj me nostalgji këta dy profesorë, sepse bënë të pamundurën, brenda mundësive dhe jashtë mundësive për të dhënë diçka të gjitha dijet bashkohore në fushën e mbrojtjes së bimëve. Po. Për rezultatet e arritura në universitet, unë u emërova fillimisht në Institutin e Kërkimeve të Lushnjës për të marrë me punë shkencore, por pas pak kohë rrethana të asaj kohë kërkoshin që ne të shkonim një herë në prodhim dhe unë u emërova në rrethin e kryes inspektori i mbrojtjes së bimëve, ku punova për 7 vjet. Dhe u mundova ta organizoj shërbimin e mbrojtjes së bimëve sipas parametrave dhe kërkesave të asaj periudhe në kushtet e ekonomisë së centralizuar. Prilja ka qenë gjithmonë të merrem me punë shkencore dhe kjo puna e organizimit të mbrojtjes së bimëve dhe të detyrave imperative nuk më pengoi të mesha dhe me aktivitetin shkencor dhe u mora me studimin e disa dëmtuesve që përbënin problematik jo vetëm për kryen, por edhe në shkallë vendi. Një nga këto dëmtues që ishte në atë kohë problematik ishte brekza e Kalifornisë në kulturën e modës, një dëmtues shumë i rëndësishëm në modë, që i kishte nevojë të studioshin disa parametra të biologjia, kur shfaqet, me çka duhet luftuar dhe kush ishin produktet për mbrojtjen e bimëve që duheshin përdorur më me efektivitet për luftimin e saj. Kto që në eksperimentet e para që u bëra në praktikën e prodhimit dhe që i vazhdova dhe me dëmtues dhe sëmundje të tjera. Të them të drejtë, ndjeva kënaqësi të veçantë që në rrethin ku punova në Kruj, shërbimi i mbrojtjes së bimëve u ngrit në një nivel të kohës. Dhe kjo ishte pasojë e gjithë punës së specialistëve të bujqësisë me të cilin punoja. Unë bashkëpunova me specialistë të prodhimit dhe ishte edhe frut i punës tyre që më mbështesin në të gjitha ato nisma që unë merja për të aplikuar të dhënat e studimeve në prodhim të gjerë. Për rezultatet e arritura në Kruj, mua më transferuan në Institutin e Mbrojtjes së Bimëve që u kryua me vendim qeverisë në atë kohë në vitin 1971. Dhe unë e qoj veten me fat që i qesh ndër specialistët e parë që u ngarkova për të krijuar Institutin e Mbrojtjes së Bimëve të Durrës. Po kështu, jam shumë i lumtur që bashkë me mua erdhën specialistë të shkuar si Indiri Gani Isaku, drejtori i institutit, dhe bashkë në bashkëpunim me zotin Gani edhe me paharruarin Andon Papinji, bëm të gjitha përpjekjet për ta organizuar në hapat e para këtë institut që ishte bërthama e parë e studimeve për mbrojtjen e bimëve. Më vonë erdhën specialistë të tjerë që në sajt të një bashkëpunimi që kishim midis specialistëve, por edhe me poshtë me ekonomitë bujqësore të asaj kohe, Instituti i Mbrojtjes së Bimëve u rrit nga viti në vit dhe për 35 vjet bota bujqësore shqiptare shikonte tek ky institut një ikon të shërbimit të mbrojtjes së bimëve dhe për çdo problem që kërkonte zgjidhje i drejtoheshin punonjësve shkencorë, që të gjithë shprehnin nga dëshmërinë për të përgjigjur kërkesave të prodhimit. Po. Natyrisht, unë kam patur fatin që të punoj me specialistë që nuk rrojnë më dhe i kujtoj me nostalgji, të ndjerin Andon Papinji, drejtori i institutit,
i cili kishte ndjenjen që vështirësitë e vet ti nxiste në punë dhe thoshte e përsëritë vazhdimisht që të bëni më të aftë se unë. Dhe jo vetëm që nuk na qese pengesa, po na stimulonte që për çdo studim që bënim, për çdo vështirësi që kishim, të na ndihmonte në çdo problem që na dëshë përpara. Na inkurajonte që të realizonim gjithçka. Unë Institutin e Mbrojtjes së Bujëve punova për gati një çerek shekulli. Dhe u mora me shumë studime, po studimet më të spikatura që ishin të domosdoshme për prodhimin, por dhe që unë ju përkryshova ishte studimi i dëmtuesve kryesor të tokës. Në bujësin ton, dëmtuesit e tokës janë dolli bashi i mbrojtjes së bimit, i themi ne. Dëmtuesit që bujku, shqiptar, ndeshet me ata në plan të parë, sa fillon mbjelljen e kulturës bujësore. Për këta dëmtues, në atë kohë ne bëmë studimin e prahapjes të dëndësisë numerike, përcaktum specjet kryesore të dëmtuesit e tokës, si krimin tel, krimin e murëm, dosëza, që ishin shumë problematik në mbar vendin, sidomos në zonën fushore bregdetare të Shqipërisë. Me parametrat që realizuam në përmjet këti studimi, ne realizuam, ne arritëm që ky studim të shtrihet në ekonomi të prodhimit gjerë dhe lufta të bëhet më efikase me produkte dhe përmbrojtje më bashkore të asaj kohë. Një nga studimit me shumë vlerë pra të kohë dhe që kërkosht të zgjidhej ishe studimi i minjë vetarve në Republikën e Shqipërisë. Kush na dëgjon në fushën e bujqësisë njeh që janë dëmtuesit më problematik, që në atë kohë ne u prekëm rreth 25.000 hektarë, dhe kërkoj zgjidhje për të përcaktuar kush janë specjet, ku janë të përhapur, që dëndësi numerike kanë dhe cilët janë produktet e përmbrojtjes që janë efikase. Eksperimentet u kryen në Maliqë të Korçës dhe e vazhdojmë eksperimentet për 4 vjet me radhë, dham të gjitha parametrat domosdoshëm dhe në sajt të bashkëpunimit me specialistë të prodhimit, me punonjës të prodhimit u arrit që të kufizohen vatrat e prekura në shkallë të mesme dhe të rënd nga minjë të arëve. Dhe u arrit që dëmin e prodhimit të ulej të minimizohej. Natyrisht gjatë periudhës në institut kam kryer edhe studime të tjera, inventarizimin të dëmtuesve të drisa të bukës në rang republike. Ishte e domosdoshme të bënim një inventarizim çfarë kemi në tokat bujqësore të Shqipërisë, kush janë dëmtuesit më kryesor dhe në çfarë periudha shfaqen. Kjo ju dha një impuls specialistëve të prodhimit që të njihen se kush janë paraqitës kryesor dhe me dyshyrë të caktonin ose të caktonin se kush janë ata që bëjnë dëm në kulturat bujqësore. Shumë drejt. Zoti Lutfi, unë di që në vitin 2002, Qendra Ndërkombëtare e Cambridge-it në Britaninë e Madhe ju ka ankurduar juve një titull. Dhe në fakt ju jeni shkruar pikërisht në këtë vepër që rezultojnë të gjithë njerëzit e shekullit. Unë dua të di se për çfarë bëhet fjalë në këtë libër dhe si erdhi tek ju ky titull. Pra këtu, të nderuar të rishikues, kemi pak a shumë jetë shkrimin e Zotit Lutfi Sufaj në këtë botim të qendrës ndërkombëtare të Cambridge-it në Angli, e cila e ka renditur Zotin Lutfi Sufaj ndër njerëzit e shekullit. Dhe në fakt, për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Vlerësimi që mbëri qendra ndërkombëtare biografike e Cambridge-it ishte vlerësimi një punës time për një kohë të gjatë të bërë në Republikën e Shqipërisë. Të mbështetur në CV-n time, në punën kërkimore shkencore, në rezultate arritura në këtë punë, në punën e gjithanshme si specialist i mbrojtjes së bimit, në botimet, në fushën e botimeve, gjithë aktivitetet e CV-ja ime u vlerësua në qendër biografike dhe në vitin 2002 më dha titullin njeriu shekullit. Ose si të shkruhet aty, kush jeni ju në shekullin 21? Kush jeni ju në shekullin 21? Natyrisht që ky nder nuk më takon të vetëm mua, i takon të gjithë specialistëve shqiptarë të bujqësisë, që me përpjekjet, me bashkëpunimin që kemi bërë me ta, ne arritëm për ato periudha, për ato kërkesa që kishte mbrojtja e bimit, të bëjmë të pamundur në mënyrë që të minimizonim sa të ishte e mundur dëmet nga parazitët, nga dëmtuesit e sëmundjet dhe barat e këqija. Shumë të dobishme kanë qenë për mua dhe kualifikimet pas universitare. Kam qenë në Republikën e Rumanisë për një kohë të gjatë, në Institutin e Mbrojtjes së Bimit në Bukuresht, ku ndoqëm bashkë me kolegët rumunë studimet më të vjera në shërbimin e mbrojtjes së bimit. Kam qenë në Republikë Federale Gjermane, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe në disa vende të tjera, periudha afatgjata dhe afatshkurtra, të cilën më kanë ndihmuar shumë edhe në zgjerimin e horizontit, po edhe në thellimin e literaturës bashkëkohore, për të njohur me problematikën që kishin këto vende në shërbimin e mbrojtjes së bimit. Unë në Institutin e Mbrojtjes së Bimit në Shqipëri shërbeva deri në vitin 92. Me dëshirën time u largova dhe krijova të parën fitofarmaci bujqësore në Shqipëri.
e quajta të domosdoshme sepse kërkesat e fermerëve shqiptar pas vitit, pas ndërrimit të sistemit, ku të gjitha morën tokat e veta. Dhe u ben pronar, kishin një interes të veçantë që në prodhimet që do të realizonin, kërkonin një shërbim, që i quajto shërbimi i mbrojtjes së bimit, të cilën ata i quajnin, siç thot latini, sine qua non, të domosdoshme. Dhe kur ngrita këtë farmacinë, përpasi i dhash anës këshillimore, do të thënë që fermerit të merrte në radhë parë këshillat, kush ishin problematikat që e prekuponin në fermën e tij, dhe më vonë të merrnin produktet e mbrojtjes së bimit që ishin më të efikshme në fermën e tij. Në këtë farmaci unë punova për rreth 12 vjet, dhe ndihmova dhe kolegët dhe miqë dhe shokët specialistë të bujqësisë shqiptare që ky sistemi farmacie bujqësore të ngrihej edhe në rrethet e tjera. Dhe tani mund të them me sinqeritet që ne tregun e farmacive kemi të liberalizuar, është një sukses që ka arritur shërbimi i mbrojtjes së bimit, por krahas suksesit duhet edhe të bëjmë shumë kujdes që këto farmaci të funksionojnë sipas parametrave bashkëkohore evropian, të kenë produkte bashkëkohore të cilësisë së lartë, të i përgjigjen kërkesave të konsumatorit, do të qesh bujku shqiptar, dhe përpashësi gjithë personeli që shërbejnë në të formatit do të japë si të mos anë shkëshilëmore. Bujku shqiptar e që jetur për dije, do të dije gjithë shka, dhe këtu është edhe baza e suksesit të këtyre farmacistëve që shërbejnë, që të japë në anë shkëshilëmore dhe pasej, si pas kërkesave dhe dëshirës të klientit, të japin ato produkt që ja i të shronë. Dhe këtu do të ndihin vetën të përgjeshëm për të gjitha ato prodhime që tregtojnë, sepse në fund fundit rezultati është ai që të bën të besueshëm dhe të përgjeshëm dhe të suksesshëm. Është e vërtetë. Dhe në fakt unë do të doja të rikthesha te njëra ti titulli që ju keni marrë, është kjo, të nderuar tre shikues, edhe medalja që i është akorduar zotit Lutfi në nga qendra ndërkombëtare biografike e Cambridge-it në Britaninë e Madhe. Unë jetë i vlerësuar zoti Lutfi me këtë titull nga një, le të themi, qendër shumë e madhe e huaj ndërkombëtare. Të them të drejtën, marrja e këtij titulli përkohej me moshën time 60 vjeçare që unë përkohej edhe me moshën daljes së pensionit. Ah, shumë mirë. Le të Por kjo shërbyer si edhe kjo më shërbeu si një nxitje, si një nxitje në punën time që edhe pse dola në pension, po. Edhe sot e kësaj dite se kam ndërprer punën pas një ditë. Ashtu. Në radhë parë dëshira profesionale. Dëshira për profesionin e mbrojtjes së bimit. Pasioni jeni shumë. E kam patur gjithmonë pasion, e kam patur gjithmonë dëshirë. Jeni ngjashmër. Dhe edhe këto vite që kam vazhduar punën në bashkëpunim me fermerë shqiptar, të cilët të them sinqerisht kam një bashkëpunim të suksesshëm. I dua dhe më duan shumë. Po. Për këshillat ja për punën që bëjmë. Dhe kjo më ka shërbyer që ato çka arrita në punën time si në Institutin Kërkimor Shkencor të Mbrojtjes së Bimit. Ashtu edhe në gjatë kohës në farmacinë bujqësore, ti realizohet së bashku me fermerët. Dhe ndi vetën edhe krenare dhe të kënaqur që sot edhe në këtë mosh vazhdoj të shkoj në rrethet e vendit, aty ku kam mundësi me shku, ku kam klientë e mi, pa. Dhe të shikoj realitetin e zhvillimit të bujqësisë sonë e cila ka shumë probleme për hir të realitetit, të cilat kërkojnë zgjidhje. Hap pas hapi kërkojnë zgjidhje, sidomos shërbimi i mbrojtjes së bimit është një shërbim i kualifikuar që kërkon shumë vëmendje, shumë kujdes, që për hir të së vërtetës, në këtë shërbim është bërë një hap prapa, Instituti i Mbrojtjes së Bimit nuk është më, u suprimua si institucion dhe ka ngelur në rangun e një laboratori i cili ju aneksua Universitetit të Bujqësisë. Shërbimi i Mbrojtjes së Bimit, thashë edhe njëra, është një shërbim i domosdoshëm. Dhe unë më krijohet mundësia këtu në kjo studio, që ti drejtojmë të bëjmë një sugjerim zotit Panariti, dhe kam besi, ministrit të bujqësisë, i drejtoj dhe i sugjeroj që të ta shikoj organizimin e shërbimit të mbrojtjes së bimit si një imperativ të ditës. Një bujqësi pa shërbim të mbrojtjes së bimit nuk mund të bëhet. Dhe unë e kam besimin se zoti Panariti është edhe specialist i fushës, është edhe veterinar. Kam bindje do ta shikoj realitetin si është në mbrojtjen e bimit dhe ç'duhet bërë. Aq më tepër për problematikat që po na dalin hap pas hapi. Problematika po na dalin me mbetjet e pesticideve, të cilët kërkojnë të studiohen, të mbeten, të dokumentohen mbetjet. Këto studime duhet bëhen nga laborator shkencor, të cilët Ministria e Bujqësisë duhet i edhe të investojë, edhe të vënë punë. Shembulli që dha vetë ministri ishte shumë kuptim plot, por natyrisht kjo do të kryhet nga institucionet kërkimore shkencore dhe mbrojtja e bimëve nuk mund të bëhet me adresa, me arnime. Mbrojtja e bimëve do të bëhet në shërbimin e mbrojtjes së bimëve nga institucionet
e këtij shërbimi. Dhe kam bindjen që kjo koha do ta diktojë që ne të ngrem institucionet e mbrojtjes shërbimit që nga qendra në institucione, në inspektorët e mbrojtjes shërbimit, sepse kemi shumë mangësira të cilat duhet të hapasapi, t'i vlerësojmë dhe t'i riparojmë. Ne kemi shumë probleme bujqësore që janë të cilësisë mirë, po janë të parçetifikuara. Kontrolli fitosanitar është ABC e shërbimit të mbrojtjes shërbimit. Kontrolli produkteve për mbrojtje bimit, është ABC e shërbimit. Për të gjitha këto unë besoj që duhet të bëjmë një vlerësim më të madh që këto organizma të kemi. Ndërkohë, si e shikoni, fermeri ynë, a është i ndjeshëm, zoti Lutfi, për të përkrahur elementet e rinë të prognozës sinjalizimit parazitëve? Tashi, mbrojtja bimë ka kaluar disa hapa. Ne, deri para viteve të 80, benim trajtime kalendarike. Do me hanë si pas fenofazave të zhvillimit bimës, dhe jo si pas jetës ose biologjisë e insekteve apo sëmundjeve. Pas viteve të 80, Instituti Mbrojtjes Bimet, i dha përpashti ngritjes dhe funksionimit të qendrave të prognozës sinjalizimit. Këto qendra tregon jo vetëm kohën e çfaqjes parazitëve, por dhan dhe sinjale të përshtatshme se kur duhet luftoshin këta parazitë. Unë kam bashkëpunuar për një kohë të gjatë me një nga specialistët që sot punon për bujqësinë biologjike, profesorën Luaj Sufin, dhe kemi ndjekur hapasapi për një kohë të gjatë ngritjen e qendrave dhe funksionimin e qendrave të mbrojtjes sinjalizimit. Me ndryshimin e sistemit, fermeri u bë shumë i ndjeshëm të dinte kur shfaqen dëmtuesit dhe kur duhen luftuar. Prandaj edhe sot në kushtet e një bujqësie të privatizuar, fermeri ka si domosdoshmëri, që në domosdoshmëri, kur duhet të filloj lufta kundër dëmtuesve dhe me çfarë preparate duhet përdoren. Dhe unë kur dal kusht në prodhim, shikoj që të gjithë fermerët drejtohen edhe më pyetin doktor, ka ardhur koha të përkasim filan kulturat. Edhe kjo më bën që të obligohemi më shumë ndaj fermerit, të gjitha organizmat, që nga shërbimi këshillimor në për komuna, në për institucione, e deri në Ministrinë e Bujqësisë. Kjo duhet jetë e organizuara, sinjale të organizuara dhe të drejtuara nga shërbimi i mbrojtjes së bimëve. Po. Ndërko, që mund themi për legislacionin në fuqi, a i përgjigjet a i kërkesave të kohës në këtë sektor, zoti Lutfi? Për hitë të vërtetës, legislacioni është bërë dhe ekziston një ligj për mbrojtjen e bimëve. Por po ta shikosh në sensin aplikativ, kur nuk kemi organe të shërbimit të mbrojtjes së bimëve, s'ka se kush i kërkon zbatimin e këtij ligji. Dhe këtu është ajo që tham që është domosdoshme riorganizimi i shërbimit në këto kushte që jemi sot, që është bujqësia shqiptare sot. Për analogji do ta merrja, shërbimi veterinar ka institutin e kërkimit veterinar, ka drejtorinë e shërbimit veterinar me shërbimin. Mbrojtja e bimëve këto halka përkohësisht i mungojnë. Prandaj edhe është domosdoshme që këto halka të kapen, se është një domosdoshmëri për fermerin shqiptar, i cili ka shumë nevojë që këtë halkë të gjejë zgjidhje në organet që do të drejtohet. Ndërkohë, punimet shkencore në këtë fushë ju lëvroni, a kanë shërbyer si udhërrëfyes për fermerin në mënyrë që t'i aplikojnë në fermën e tij dhe sigurisht të shikojë rezultatet? Në Institutin e Mbrojtjes së Bimëve janë kryer shumë punime, jo vetëm nga unë, por edhe nga punonjë shkencorë të nderuar dhe shumë të respektuar, që kanë punuar për së më së 30 vjet në Institutin e Mbrojtjes së Bimëve dhe kanë kryer studime me vlerë në pemtari, në perime, në agrume, në vreshta, në udhë. Edhe këto studime kanë qenë udhërrëfyese për të organizuar luftën kundër kryer parazitëve në mënyrë të drejtuar dhe të organizuar. Këto studime janë të përmbledhura në një libër që janë në bibliotekën e institutit, të mbrojtjes së bimëve, por edhe sot specialistët e prodhimit njihen me këto studime dhe i kanë udhërrëfyese në organizimin e luftës kundër parazitëve dhe ja bën të njohura fermeri shqiptar i cili i merr këto të dhëna dhe i zbaton në fermën e tij. E thashtë dhe njerë që fermeri shumë i ndjeshëm, i kërkon këto shërbime dhe ne duhet i përgjigjemi, qoftë me këshilla, po qoftë edhe me të dhëna studimore të sakta, të besushme, që ti përgjigjen në kushet që ai do të aplikojë në fermën e ti. Po. Nërkohë që mund të themi për jetën e farmacive bujësore, a i përgjigjet kërkesave të kohës dhe si mund të zgjidhen problemet që kanë dalë në këtë fush? Një gjë është realitet që zgjerimi i farmacive bujësore në gjithë Republikën e Shqipërisë bëri një tregër të riliberalizuar dhe që të plësohen kërkesat e fermerve kudo në të gjithë zonat e Shqipërisë. Por ky zgjerim duhet të shoqërohet me një punë më cilësore
në administrimin e produkteve për mbrojtje bimë, në menaxhimin e këtyre produkteve për të rritur efektivitetin e tyre në mbrojtjen e parazitëve të kulturave bujësore. Dhe këtu duhet bëhet shumë i ndërgjegjshëm si fermeri, ashtu dhe fitofarmacist. Bashkëpunimi është i dyanshëm, po dhe përgjegjësia është e dyanshme. Natyrisht këtu ka problematika që kanë dalë dhe janë shtuar për zgjidhje. Kush është një nga problematikat? Studimi i mbetjeve në prodhimet bujësore, që me drejtë konsumatori është shumë i ndjeshëm kur dëgjon që një produkt, domatia, speci, ka mbetje pesticidësh. Është e domosdoshme që në radhë të parë Ministria e Bujqësisë të kontrolloj hyrjen e preparateve në Republikën e Shqipërisë, studimin e mbetjeve tyre, studimin e skadencës tyre, në mënyrë që bujku të marë produkte bashkohore dhe cilësore. Dhe këtu duhet bëj shumë kujdes në radhë të parë. Specialisti që shërben në farmacinë bujqësore duhet jetë një këshilltar shumë serios, i përgjigjet kërkesës fermerit, dhe së dyti të disponoj produkte për mbrojtjen e bimëve bashkohore të standardit evropian. Në këtë drejtim, Ministria e Bujqësisë për çdo vit bën një listë preparatesh që hyjnë në Republikën e Shqipërisë, po kjo duhet bëhet më me kërkesa më të forta në mënyrë që ne të marrim në Evropa ato preparate që përdoren dhe Bashkimi Evropian. Sepse kështu do kemi mundësi të futemi aty ku duhet të aderojmë në Bashkimin Evropian. Bujqësia shqiptare nuk mund të aderojë dhe të futet në Bashkimin Evropian me parametra të prapametur të produkteve për mbrojtjen e bimëve, të mbetjeve të pesticideve në bimë, në tokë, në ujë. Këto janë objekte për studim dhe për zgjidhje. Që nga Ministria e Bujqësisë, po edhe nga strukturat e mbrojtjes së bimëve poshtë, duhet të kenë parasysh. Ndërkohë në periudhën që jemi, në këtë kohë që po flasim, çfarë mund t'i këshillojmë fermerëve në mënyrë që të kenë parasysh mbrojtjen e kulturave të tyre bujqësore, që të kenë edhe prodhime të shëndetshme për të ardhmen? Migjera, jemi me fat që kjo periudhë që japim me misionin përkon me ciklin e zhvillimit të gjitha kulturave bujqësore që në një dimër shumë të butë. Pa temperatura të ulta, jemi shumë të hershëm në zhvillimin e këtyre bimet, po thoj të gjitha kulturave bujqësore kanë qelur, që nga vreshti, agrumet, dhe duke qenë një vit me dimër të ngrohtë, problemet për dëmtuesit mund të jenë shumë të ndjeshme. Për këtë duhet ta dëgjojmë me vëmendje fermerin shqiptar. Jemi të hershëm, më herët se çdo vit tjetër, në shfaqjen e këtyre parazitëve, por që disa parazitë janë shfaqur edhe më me intensitet. Këtë vit janë më problem se çdo vit tjetër dëmtuesit e tokës, krimitel, krimimurrëm, dosuza, të cilët fermeri i ndeshin hapat e para që të pomill, misin, fasulen dhe kultura tjera. Prandaj është e domosdoshme për që grupi i dëmtuesve të tokës të vlerësohet në çdo ngasër nga secili fermer dhe me konstatimin e tyre të bëhet trajtimi o në vatra rreth bimës ose në të gjithë sipërfaqen e tokës, duke përdorur preparate plura ose lengje, dhe më efikase është trajtimi i tyre në kërcelin kryesor të afër rrënjës me një nga preparatet sistemik që disponohen në të gjithë farmacitë bujqësore. Si ligor, metomil, bezamid, ka shumë preparate që janë me lenda, me emra të ndryshëm, por me lenda aktive të tjera. Këtë duhet ta ketë parasysh këtë grup paratitës, sidomos në periudhën tanishme në muajin prill, ngrohet temperatura e tokës dhe ata ngrihen në afërsi të sistemit rrënjor. Një problem shumë akut, duke marrë parasysh shfaqjen fenofazën e zhvillimit të vreshtit, të hardhis, kulturës së hardhis, tashi jemi në momentin më të përshtatshëm që të bëjmë trajtime kundër vrugut dhe hirit. Gjithmonë trajtimet e hershme bllokojnë, izolojnë vrugun dhe hirin, që janë dy sëmundje shumë të rëndësishme që shfaqen në mbar territorin shqiptar, se ne jemi vend mesdhetar i kakushit, dhe duhen bërë me njëherë përkatjet kundër këtyre dy sëmundjeve shumë të rrezikshme, që të dhënat e qendrës rrotimit të ngritura në laboratorin e mbrojtjes tregojnë që ka tek këtu shfaqje të hirit dhe të vrugut. Për t'i dalë përpara këtij problemi, fermerët duhet të marrin kontakt me farmacistë, me fitofarmacistët, të këshillohen me ta çfarë preparate do të marrin dhe të fillojnë menjëherë trajtimet për vrugun dhe hirin. Preparatet për këto dy sëmundje disponohen në të gjitha farmacitë bujqësore. Sipas këshillave që duhet marrë na fitofarmacistët, ti përdorin në kohën e dur, në dozën e dur, në cilësinë e dur, në mënyrë që të kenë efektin e dur. E drejtë. Ndërkohë, zoti Lutfi, në kohët e fundit ne shohim një sensibilizim të fermerit për produktet bio. Çfarë mund të sugjerojmë ne, ju në këtë rast si specialist për këtë gjë? Është një realitet që ne me prodhimet bio kemi arritje. Dhe gëzohet çdo konsumator shqiptar dhe fermer që prodhimet i ka bio. Kuptohet një prodhim i rritur pa ndërhyrje të
kimikateve dhe të stimulatorëve të tjerë. Ne kemi të gjitha kushtet, duke qenë një vend mesatar, një vend i ngrohtë. I kemi të gjitha kushtet që prodhimet bio të rritim, si sasi dhe si cilësi. Dhe nuk duhet spekuloj kërkush me fjalën bio. Prodhimi bio do të thotë që ne të prodhojmë bio, të tregtojmë bio, të certifikojmë prodhimet bio, dhe këtu është edhe roli parësor i organeve të shërbimit të mbrojtjes së bimit, se kush janë prodhimet bio që qytetari merr në treg. Po dhe qytetari duhet të di të drejtohet këtë tregut që a janë, ka certifikat që është prodhim bio, po mundësit janë që këto prodhime të shtohen dhe përpjeket po bëhen nga Instituti i Bujqësisë Bio, që këto prodhime të rritet numri firmat, janë ngritur disa firma që prodhojnë bio, por kjo tendenca është drejt rritjes së këtyre firmave që prodhojnë prodhime bio si në bujqësi, ashtu dhe në blegtori. Perspektiva është e madhe, por mundësit duhet shikohen në kushtet konkrete të secilit fermer. Ndërko, e shikoni në nivelin bashkohore dhe shërbimin për mbrojtjen e bimve, apo edhe punën kërkimore shkencore në këtë drejtim, çfarë duhet bërë më tepër, si mendoni ju? Njëherë duhet të kemi konceptet të drejta që në bujqësinë private, studimet shkencore. Efekti tyre është po aq i rëndësishëm sa në një ekonomi, ndërsa më shumë më tepër, sepse interesat e fermerit janë shumë të mëdha, se punon për vete, për fëmijët e vet, punon te prona e vet. Prandaj, ato probleme që dali në fushën e mbrojtjes bimit, qoftë në aspektin studimor, kërkimor dhe shkencor, duhet të studiohen dhe duhet studiohen në organizma të specializuara dhe nga studius të fushës së mbrojtjes bimit, në mënyrë që fermeri të ketë kur të marë, fermeri, specialistë të prodhimit, të marrin të dhëna paraprake, se për ata dëmtues që nuk njihen, të bëhen të njohura, dhe na shfaqen vazhdimisht për çdo vit dëmtues të rinj. Ne duhet të njohim paraprakisht, të studiojmë biologjinë dhe të japim parametra për specialistët e prodhimit, për fermerët që janë shumë të interesuar që kur do të luftojnë dhe si do të luftojnë. Prandaj edhe njëherë ngrihet me domosdoshmëri ngritja e strukturave të shërbimit të mbrojtjes bimit. Edhe në kushtet e një bujqësie të privatizuar, ku fermat e mëdha e bëjnë më akute, më të domosdoshme nevojën e këtyre studimeve për t'i aplikuar në fermat e tyre. Dhe ne kemi shumë fermer të suksesshëm që kur bazohen në studimet e kryera, në ato parametra që ka arritur studimi kërkimor, ai zbaton në praktikë në prodhim në fermën e tij dhe është shumë i kënaqur me efektivitetin e të dhënave edhe prodhimit që merr. Po, ndërkohë një mesazh për gjithë fermerët, cili mund të ishte? Tash, duke qenë se kam punuar një jetë tërë në bujqësi, në radhë parë i përshëndes të gjithë fermerët shqiptar dhe ju uroj një vit të mbar bujqësor. Dhe duhet të sugjeroj që ti qepen tokës, të qepen pronës vetë, mos ta lënë papunuar, se kështu do dëmtojnë të ardhmen e vetë, begatinë e vetë, begatinë e familjes vetë. Kjo është një domosdoshmëri. Dhe unë këta e shikoj edhe në praktikë, që shumë fermer, po i rikthehen, po ka akoma rezerva. Toka është baza e begatisë së jetës fermerit shqiptar. I uroj punë të marrë gjithë fermerëve shqiptar, një vit bujqësor të marrë. Një urim shumë e mirë kjo. Ndërkohë, zoti Lutfi, në fillim të shkrimit tuaj, juve përmendët edhe faktin që edhe pse në pension, ju vazhdoni të gjeni veten të angazhuar në sektorin e bujqësisë, dhe unë do doja të dija se çfarë ju nxit dhe ju inkurajon që ju të jeni ende veprues të temi në këtë fushë lëvroni. Në fakt, Migena ka një përkim të vullnetit tim dhe të dëshirës për specialitetin e mbrojtjes bimit, dhe këtë dëshirë më ka bërë që profesionin ta shikoj një jetë në vazhdimësi. Nuk e kam ndërprerë pa asnjëherë daljen në terren, bashkëpunimin me fermerë shqiptar, me bujqit. Jam munduar të kontribuoj sa kam patur mundësi, duke dhe në këshilla, në bazë përvojës disa vjeçare, si në punë kërkimore, ashtu edhe në punë operative, dhe e quaj një dhuratë nga natyra këtë vullnet që kam për të dalë e të bashkëpunoj me fermerë shqiptar. Është një gjë shumë e mirë, më ndihmon në të gjitha aspektet, më ndihmon edhe në anën e ripërtritjes së profesionit. Koha bën veten, duhet të jesh i koordinuar me të dhënat bashkëkohore. Vetëm duke qenë një bashkautor me fermerin, me specialistë prodhimit, mund të jesh i ajurnuar me të dhënat e kohës, me të dhënat bashkëkohore, si punon sot bota, si punon Evropa me këto probleme të mbrojtjes bimit. Dhe them drejtën, e ndiej edhe një obligim me ata fermerë që kanë bashkëpunuar për gjatë, t'u jap më të mirën, më të rejat e fundit për shërbimin e mbrojtjes bimit.
Shumë e bukur. Gjithashtu ju përmendët pak a shumë edhe ata njerëz të shquar, ata personalitete që ju kanë frymzuar, ju kanë nxitur dhe pse ju inkurajuar dhe mbështetur të bëni përpara në këtë fushë të bukur dhe shumë veçantë siç është buqësia. Mbresat që keni prej tyre, kujtojmë dot? Tashi unë kam patur fatin të bashkëpunoj me shumë specialistë të njohur të buqësisë shqiptare. Që nga po them Mihal Dajlani, Zeber Juka, Andor Papigi, kam patur si privilegj të bashkëpunoj me shkencëtar të mbrojtjes së bimit, si me profesor Abdullah Kapidanin, me profesor Meropi Prishtin, dhe me shumë specialistë të tjerë që tani momentalisht nuk i përmendat gjithë, po që kam patur një bashkëpunim të frutshëm. Në kujtesë më kanë ngelur profesoresh Luigina Kodheli, që na thoshte, ju do të beheni më të mirët, se unë po bej më të mirën për ju. Dhe ajo në shoqëronte në të gjitha ekskursionet në Republikën e Shqipërisë për të marrë më të mirët në punën tonë, në studimet tona që bënim në përrethe. E cila nuk ron me, po unë përshëndes të afërmit e saj. Pa tjetër, ndërkohë, brezi i ri që ka dalë për jush, si vlerësohet? Tash specialiteti i mbrojtjes bimet është një specialitet që ka të veçantat e tij, ka dhe të mirat e veta. Po të mirat duhen vlerësuar, do t'ja bësh kujdesin, ta njohësh mirë zanatin, dhe është një gjë që të jepet satisfakcion. Unë pata rastin të takoj një grupin e mbrojtjes së bimet dhe t'jap një leksion në Universitetin e Bujqësisë. Dhe them drejtën, u entuziazmova shumë që ata kishin me shumë dëshirë mbrojtjen e bimet. Dhe kërkonin që në stadin aktual, a ka nevojë bujqësia për specialistë të mbrojtjes së bimet? Unë them më tepër, ka nevojë më tepër se kurrë për specialistë të mbrojtjes së bimet. Po specialistë që të jenë të apasionuara, të jenë studiuës të rregullt, të jenë kërkues të rregullt dhe aplikues të rregullt në kushtet e prodhimit të gjerë. Dhe ne kemi shumë specialistë të vjetër dhe të rinë në mbrojtjen e bimet që kontribuojnë në mbar vendin. Dhe unë do thoshe që edhe për këta duhet të jetë një përkrah madhe duke i vënë në vendet e tyre të punës. Sipas specialitetit që kanë, aty të është si të muan, se do t'i bëjë një ndër shumë të madh ringritjes së shërbimit të mbrojtjes së bimit në marrëvendin. Shumë e drejtë. Zotë Lutfi, është vërtet kënaqësi që ne zhvilluam këtë bisedë në studion e Radio Televizionit Adrianet. Faleminderit. Të ndërruar të rishikues, kisha nderin dhe kënaqësin që në mbrëmjen e sotme, në këtë puntatë e emisioni Dyra, unë të zhvillohaja një bisedë me zotin Lutfi Sufaj, doktor i shkencave buqësore. Besoj se kemi qenë interesante dhe për ju pasi nuk e kemi përmendur thuaj se fare në të gjithë ciklin e emisioneve buqësin dhe besoj se kemi qenë me interes për të gjithë rishikues. E zoti Lutfi Sufaj është një intelektual i shquar i kësaj fushë, jo vetëm brënda për brënda Shqipërisë tonë, por edhe në rafshin ndërkombëtar ku është ndërruar edhe me tituj të ndryshëm. Faleminderit që qëndruat me ne në këtë emision, ndajemi këtu bashkë, miru pashim.